Lutja që bëjun nga Barie Çupi. Ngrehu qyteza ime. Zgjohu e shkëlqe. Hijet e tua pa dritë zërim nuk t'i lë. Do të ulem këmbëkryq. Sikur baba im. Të të zbuloj gjoksin ku forca të rrin. Të të shkund mendjen. Mos ta zësh gjumi. Ndërbrinj fsheha gjurmët mos mi marr lumi. Të të hapë kanatat, si kur bradje, nuk është një shëtitje, janë brenga që mle. Jam tani një dek, prej bredhave të tu, të më shkullësh rënjët, duhet malin me sheshu. Aty duhet të mbaroj, ku qili ju të filon, janë emrat e tua si mal që vrapon. Jam hise burimi, hise rrugë, I seguri, ti rita sa djem ju dhasht që e burri. Një pikuj të më pihet, bëhet buj me një hesh, shtron shtrate sofer ke zemrën e gjesh. Mund dhe djers me krah, krah si të shpirtit, kur mi yt fole ari në çdo stin të vitit. Si zojsht në përdrur e yjet në qiell, Klithu në bia jote, kur lajmet më për cjell. Të kam bohi smetin, që e vockël, e amëshuar, më ngjeseve dimërore, mbi dëbor kam shënuar. Udhëtime për vuajtshëm, pa mure, pa port, shkoj e vilar të posh se nuk të harroj dot. Sa hapa numëruar, ku jam e ku kam frym, dhe më shumë ju dua, gjersa flokun ta kem brym. Askush s'më qas dot, do mruaj në një qoshe, e dua vendlindjen, krahësh mos jem boshe. Ashtë dhimbje bukuris, që më shfaqet madërisht, si kur loti dashuris që ndërbrinj fle butësisht. Në sa libra e lule, ti, Ma e ngroh të balt Jam për ty pu ndërdhëm Si biskot me mjalt Si kur kohrat ritregojnë Emrat e data Ndërohen stin e kalendare Koha mbetet mbrapa Për ty bulqize dashur Qezma t'i kthej lum Të të shoh begatuar Lutja që bëjun Barie Çupi interpretoi Artemis Brifti.